Si ndiheni sot? Optimist, aktiv apo plot energji? Jini vetvetja me atletet më të rehatshme që do të provoni. Me këpucët Walkmax Comfort Leisure Shoes të reja dhe trendi, tani me 50% ulje nga 6990 lekë për vetëm 3490 lekë. Zgjidhni nga ngjyrat e reja, jeshile hapur, të verdha, bojëqielli, blu ose zgjidhni të zeza me detaje kafe. Modele të përshtatshme për femra dhe meshkuj në të gjitha përmasat. Nxitoni të porosisni dhe merrni tuajat menjëherë, pasi sasia është e limituar. Të bukura nga jashtë, të rehatshme nga brenda, që stili juaj i veshjes të jetë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Të vetmet këpucë në treg me shollën e harkuar origjinale Walkmax, e krijuar dhe testuar në Gjermani. Në çdo hap, sigurojnë shpërndarjen e presionit në ecje, nga kyçet në muskuj. Ju ndihmojnë të forconi trupin tuaj. Ecja me këpucët Walkmax gjithashtu ju ndihmon të rregulloni qëndrimin drejt dhe të çlironi tensionin gjatë aktiviteteve tuaja ditore. Por kjo nuk është e gjitha. Harrojini këmbët e lodhura dhe me dhembje. Shtresa speciale Eva, e vendosur në thembër, ju siguron eliminim të goditjeve, në mënyrë që ju të qëndroni aktiv pa u ndjerë të lodhur. Dhe më shumë akoma, pjesa e mbushur mbrapa parandalon kallot dhe parehatinë. Rikthejini sot rehatinë absolute këmbëve tuaja, eliminoni dhembjet dhe dukuni plot stil me dizajnin e tyre elegant. Riktheni ngjyrat dhe rehatinë në përditshmërinë tuaj me këpucët Walkmax, të cilat nuk dalin asnjëherë nga moda. Telefononi tani dhe bëni tuajat Walkmax Comfort Leisure Shoes, të reja dhe trendi, tani me 50% ulje nga 6990 lekë për vetëm 3490 lekë. Nxitoni të porosisni dhe merrini tuajat menjëherë, pasi sasia është e limituar. Këpucët Walkmax i gjeni në të gjitha dyqanet Top Shop. Ejani dhe provojeni. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.